Të nderuar telespektator, mirëmbrëma, ju flas nga studioet TV Klan. Në 3 ditët e fundit nga spotet publicitare të emisionit sotëm, ju jeni informuar se iftuari i sotëm do të jetë zoti Pandeli Majko, kryeminist i Shqipërisë. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët zoti Majko. Mirëmbrëma. Mua më vjen mirë që më së fundi miqësia jone e vjetër ka triumfuar mbi mëritë e momentit ju keni pasur mbase me Klanin në këto kohë të fundit. Atëherë shpresoj që do të jetë një bisedë miqësore dhe e hapur dhe kërkoj natyrisht dhe kompromisin tuaj që t'jeni sa më i hapur në përgjigjet që do t'jepni. Kam parasysh një pjesë e madhe e opinionit shqiptar nuk është e qartë për zhvillimet që ka sjell Kongresi i tretë i Partisë Socialiste dhe natyrisht me lëvizjet pas këtij kongresi, ndërkohë bëhen 2 javë që ai ka mbaruar. Dhe megjithatë un po hy direkt në temë duke i bërë një pyetje që mbase do duket pak si e veçantë. Si ndiheni tani mbas 2 javë mbas humbjes? A jeni më i qetë? Më i qetë sigurisht, sepse u plotësua një vakum i cili ekzistonte brenda Partisë Socialiste. Ishte një parti e cila në mënyrë apo tjetër duhet pranuar se kaloi një nga momentet më të veçanta të historisë së vendit pa institucionin e kryetarit në krye të saj. Tani kjo është rregulluar, pra është zgjidhur në pikpamjen e rregullave që ka statuti i PS-s. Unë zdo ta përsëris shumë shpesh fjalën statut, se siç bëm shaka pak më parë, me këtë statut po bëhen gjithë shqiptarët të ndër partie, duke kujtuar pikat apo nenet e saj. Kanë qenë debatet mbi thirrjen ose jo të kongresit. Po nëse, po kjo është rregulli i brendshëm i partive. Dhe tani situata do vazhdojë drejt një orientimi tjetër, sigurisht, që ka të bëjë me qeverisjen e vendit. Në të vërtetë, unë nuk ju ndërpreva, por pyetja ime ishte pak më personale. Ju folët në shqetësimin që keni pasur për vendin e mbetur bosh të kryetarit dhe natyrisht zgjedhjen e nanës kryetar, por pyetja ime ishte pak më personale, ose më saktë si e përjetuat këtë humbje? Ka pasur komente sipas cilave ju jeni mbyllur në zyrë dhe nuk keni dalë për këto 2 javë, përjashtuar takimin me Dalemën. Jo. Po mirë, tani po ti besojmë gjithçka që thuhet në shtyp, atëherë nuk e di se ku do dalim. Megjithatë, mund të them që e kam përjetuar dhe unë sipas mënyrës sime, nuk mund të them që u gëzova për bashkëpunimin në form grupi, në komision e tjerë e tjerë, për reformimin e mëtejshëm edhe të forcimin e Partisë Socialiste. U mërzita dhe pikë. Megjithatë, kjo mërzi, dërë ku shkonte, zoti Majko, se më falë që po insistojë në këtë pikë, një nga komentet më do të quaj negative që është bërë mbas kongresit tret, ka qenë ai që lidhet me largimin tuaj nga salla më njëherë mbasi Nana u zgjodh kryetari i Partisë Socialiste. Do desha një shpjegim më konkret tu sepse kam parasysh që përpara votimit ju dha dorën Nanës, pra e pranuat si një konkurrent lojal si një konkurrim serioz brenda një partie dhe më njëherë u larguat nga salla kur ai fitoi. A ju duket kjo si një lloj mungese respekti jo vetëm ndaj kryetarit zgjedhur Partisë Socialiste, por edhe ndaj 260 ca votave që morët. Tani ju e bëni pyetjen me një gjysmë konkluzioni brenda, kështu që unë nuk dua të kontestoj atë. Mendoj që ka një moment i cili mund të vështrohet edhe me një frym negativizmi. Ç'është kjo? Zgjidhet kryetari dhe kandidati tjetër largohet nga salla. Unë do t'ju them që sigurisht emocionet e momentit ekzistonin atë moment. Por nga shokut i kisha përreth, mbaj mend që ishte një ekzistonte ideja, domethënë për të dalë, edhe për një arsye shumë të thjeshtë. Ne nuk e dinim që Nanua ishte brenda në sallë, sepse për një arsye tepër të thjeshtë, unë fillova të përqafohesha dhe merja përqafime, normale do të thosha, që jepen edhe një kandidati që ka humbur, sepse ambienti nuk mund të thuhet i ishte një ambient negativ, përkundrazi. Se humbja është pavarësisht një dozë sa fitore, polarizimi. Me Bashkim Finon jemi përqafuar sapo janë dhënë rezultatet, edhe me disa të tjerë, dhe ecëm dhe shkuam në Partinë Socialiste. Shkuam në Partinë Socialiste sepse gjysma e sallës së Kongresit ishte bosh, një pjesë kishin vajtur vetë flinin gjumë, ora ishte muzgaboj 5:20. Dhe vendosëm që ndronim aty pra të prisim rezultatet. Pastaj morën vesh që Fatosi ka qenë në sallë duke pirë duan diku. Dhe vetëm kaq. Kjo u komentua në mënyra të ndryshme. Mendoj që ja vlen që të shikohet një pjesë negative në këtë aspekt. Mbasi ne duhet të prisnim blendit që të vinte kryetari. Por, apur po të flasim dhe më thënë, nuk kemi pse, unë isha pak dhe me emocionet e momentit, mendova që gjëja më e mirë që mund të bëja në momente, ishe ti futja krahun shokëve mi, dhe normalisht të bëni një shtitje, sepse po na buqiste koka. Zoti Majko, duke marrë shkas në përgjigja juaj, unë kuptoj nga ngarkesën e momentit, pra nga ngarkesën edhe psikologjike të momentit, por
kjo ngarkesë ose ky emocion i parë, a ju pengoi dhe të nesmen, pas nesmen dhe gjatë një jave ti telefononi dhe turoni të kryetarin e zgjedhur Partisë Socialiste? Më nuk ishte aq e thjeshtë. Dhe pse? Për syve që kam përshtypjen se ju si analist duhet të kuptoni. Megjithatë duket se nga ajo që ju thoni, duket se ka një aspekt. Pra ju keni qenë mjaft i sigurt në fitoren tuaj. Pse? Çfarë ju bën të ishit kaq i sigurt që do fitoni? Si ishte problemi? Siguria. Problemi ishte që tek ne brenda PS-s, domethënë dhe në sallë, po ta vini tre, nuk e di nëse keni qenë i pranishëm, aty kishte një tension i cili në thelb nga ana delegatëve që është shumë njerëzor. Dhe kjo kam përshtypjen se lidhej me mënyrën se si ishte përshkruar fushata. Ishte një fushatë e cila në një mënyrë apo tjetër sillte ato emocione dhe dalim te konkluzioni i përgjigjes pyetjes suaj, pse se morën telefon kandidatin e sapo zgjedhur. Sepse realisht fushata që ishte realizuar para kongresit ishte futur në disa kanale, po them, personale. Jo as personale, nëse mund të quhet kështu, të cilat e vështirësonin një moment personal midis, një moment marrëdhënies midis dy kandidatëve. Do thoshe që salla në një moment caktuar ndërhyri duke thënë dorën, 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 sepse ishte një moment tepër i pritshëm nga natyra. Unë realisht ndjeja pjesën time të peshës në gjithë mesazhin që kërkonte salla. Dhe fatosi kam përshtypjen se e ndjeu, u dha dorën njëri tjetrit, unë drejtova gishtin nga salla për të thënë që ishit ju, që ne i dhamë dorën njëri tjetrit. Dhe më duket se ky mesazh po vazhdon normalisht. Ka pasur jo në kuptimin e dhënjes dorës dhe të mbylljes me kaq. Por të konceptit që si u zhvillua kongresi, si e kërkuan socialistët zhvillimin e këtij kongresi, po përsëris fjalët e Malajt që kam dëgjuar sot në lajmet e klanit, ne tani jemi detyruar të punojmë së bashku. Po, pyetja për atë kompromis të mundshëm, sidomos mbas përfundimeve të mbledhjes djeshme këtë Këshillit Përgjithshëm Drejtues, të Komitetit Përgjithshëm Drejtues është, por brenda kësaj, duke ndjekur gjithmonë të njëjtën logjikë, zoti Majko, ka pasur komente të shtypit. A mendoni se ju keni qenë, si thuaç, i keq informuar, për të mos thënë i mashtruar nga një pjesë e stafit tuaj politik? Ka pasur shumë më shumë entuziazëm tek njerëzit dhe tu zoti Majko sesa tek ju vet. Po pse duhet të fillojmë të bëjmë që tani analizat e një humbje ku dikush do përpiqet për asnjë konkret kandidate që ka humbur të luajë rolin e viktimës, që më kanë keq informuar, s'më mbrojtën, s'folën shumë për mua, rezultati ishte ai i cili u deklarua në komisioni i votimit në kongresin e tretë Parti Socialiste. Ky rezultat ishte një tregus, sigurisht që ka nevojë për analizë, po kam përshtypjen se jemi shumë afër për të hyrë këtyre gjërave tani në thellësi për të thënë që jo keq informuat, jo së mbrojtët, jo këtë, jo ande, jo po sikur të kishi bërë më mirë fushatën, jo po kështu, jo po ashtu. Them që tani për tani un jam duke reflektuar nga disa pikpamje, sepse mendoj që e gjithë secili mund të nxjerrë disa konkluzione nga kjo që ndodhi në Partinë Socialiste, por jo vetëm nga kjo, edhe ajo çfarë ndodhi në Partinë Demokratike, gjithë secili po bën reflektimin e vet. Un vërtet jam një protagonist i asaj çfarë ka ndodhur, por ndërkaq jam edhe një pjesës së tërës. Pra, duhet mendoj se në zhbalanca, në çeku libre, do të notoj gjithë kjo situatë. Me qëllim që qytetari shqiptar pastaj të mos ngrej gishtin e thot ç'na bë. Po, ose të ripërsërit pyetjen ç'na bë. Ky është një shqetësim normal që është tek pjesa më e madhe e shqiptarëve, sepse nuk është kollaj që të ketë një pikë pyetje të madhe në zhvillimet në mazhorancë dhe në zhvillimet në qeverisjen e vendit. Por në qoftë se ju nuk mund të bërni këtë moment një analizë në marrëdhënien tuaj me stafin, ose siç e thatë është e vështirë ti ush kësaj analize, a keni bërë një analizë për shembull të kuptoni pse një pjesë e madhe e shtypit u rështua kundër jush? Nga analiza që bëjun, fal që po e zgjas pak pyetjen, del që gjatë kohës që ju keni qenë kryeministër, vazhdimisht keni qenë mbështetur nga shtypi, sidomos duke pasur parasysh kryeministrin para jush, zotin Nano, i cili gjatë kohës i drejtonte qeverinë ka qenë mjaft i atakuar. Si shpjegohet kjo përmbysje e raporteve në shtyp? Si shpjegohet që një pjesë e madhe e shtypit, sidomos e shtypit me një lloj ndikimi në opinionin publik, është rreshtuar krah Nanës kësaj here? A keni bërë një analizë? Sepse shtypi normalisht duhet të kontestojë një qeveri. Sepse shtypi normalisht duhet të dyshojë mbi një qeveri ose mbi një qeveri, si unë këtë kam thënë edhe më përpara. Megjithatë është një konkurrim për partinë zonë. Pjesë e kontestimit, këtij kontestimi. Pastaj ka anë të tjera të cilat unë nuk do të shëroj të komentoj sot, mendoj që ato janë brenda atij reflektimi që thash më parë. Por gjithsesi, nuk mendoj që gjithë shtypi ka qenë kundër. Po thash një pjesë e shtypit, por dyshime ka pasur. Po flas për atë pjesë shtypit e cila ka qenë deri diku e deklaruar. Megjithatë, meqense ju pak më parë përmendët në përgjigjen tuaj dhe atë
disa pikë pyetje që mund të ngrihen lidhur me fushatën që keni bërë. Pyetja ime është shumë konkrete. Pse pikërisht në kulmin e fushatës për kryetari Partisë Socialiste, një nga vendimet më të rëndësishme të jetës suaj politike, ju zgjodhët një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk morët pjesë në fushatën që po zhvillojnë për rrethe? Ndërkohë konkurrenti juaj po bënte një fushatë e para në jetën e tij kaq serioze. Vërtet ashtu është e para njëzën e ti, shumë serioze. Por normalisht edhe ishte një moment që ishte lënë hapësirë për ta bërë një fushatë, sepse 3 vjet ka qenë në burg. Përsa i përket vizitës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund të them që ajo ishte një vizitë cilën unë konsideroja shumë herë më të rëndësishme se fushata për kryetar Partisë Socialiste, sepse në këtë vizitë më duhet rregulloja disa raporte të cilat unë mendoja shumë fundamentale për të ardhmen e vendit, që s'kishin të bënin me emrin apo me fushatën për kandidat për kryetar Partisë Socialiste. Dhe mendoj që e arrita. Dhe ju besoni se këtë vizitë ju nuk e keni përdorur për marketing politik për postën e Jo, kryetarit? sepse deklarata ime e parë, sa po kam mbritur në raportin e rinësit, ka qenë që qeveria amerikane nuk përkras një individ në fushatën për kandidat për kryetar partisë. Megjithatë, ka pasur një deklaratë ministrisë jashtme të përgjënjeshtruar pas nga ministri jashtëm, në cilën thuaj se Zoti Hill është prerur që prishja e qeverisjes do të destabilizojë Shqipërinë. Pse disë, nuk e kam ndjekur këtë lloj deklarimi, megjithatë nuk e fsheh. Unë me politikën amerikane kam konfidencën time, por asnjëherë nuk kam menduar që kjo konfidencë mund të shërbejë si një mënyrë apo trampolin që në mënyrë të palishme të shtyjë të thuash që unë kam prapa qeverinë amerikane për të bërë këtë ose atë. Qoftë edhe në marrëdhënie me mjaft kolegë të Europës, me cilën ndaj konfidencën përkatëse. Zoti Majko, ndërkohë që po hyni, meqense jemi tek Ministria e Jashtme, më njoftuan se ka një deklaratë të sekretarit të shtetit, zotit Maqel Lakrori, dhe një nga miqtë tuaj, i cili është larguar, ka dhënë dorëheqje nga posti i tij. A jeni ndjeni kësaj deklarate? Kam takuar sot dhe meqense është ditë pushimi, unë ja grisa dorëheqjen. Dhe ju Se mendoni? po sepse më erdhi në shtëpi, siç vihet miku tek miku. Dhe mendova që duhet të reflektoj sepse realisht jo vetëm Lakrori, por edhe kolegët e tjerë të mi, unë e di që po kalojnë një moment të vështirë. Unë nuk e thash kot kur fillova dhe fillova në mënyrë njerëzore pa shumë hyrje, pa shumë dalje këtë bisedën tonë blendi, sepse të them të drejtën, edhe kur u takova mund të thash, ajo që më detyroi sidomos të vija sot këtu ishte ajo thirrja jote, thelere kryeministrin, po thras mikun tim. Dhe ju e kuptoni që me mikun nga ndonjëherë është tepër shumë e vështirë kur flet dhe kur vepron përballë tij, sa kur flet me një institucion apo përfaqësues të institucionit. Dhe unë në këtë pozitë jam me shumë nga kolegët e mi sot, të cilët kalojnë një moment Të vështirë psikologjik. realisht të vështirë psikologjik. Realisht të vështirë psikologjik sepse brenda atij reflektimi, të cilat ndoqën Partinë Socialiste gjatë kësaj periudhe, ka brenda shumë pse. Dhe shumë pse të cilat kanë një rëndesë shumë të madhe për ne socialistët. Më lejoni ta them për ne socialistët sepse kam përshtypjen kështu si unë mendojnë edhe mjaft të tjerë. Po ju kujtoj votimin për kryesinë e Partisë Socialiste. Janë larguar figura të cilat unë mendoj që do t'i bënin ndër çdo parti apo ti kishte në Të ishin prezente. të ishin prezente në këto kryesi. Janë shpesh mund të quhen lapsuse, por unë mendoj që janë pjesë edhe të traumave të cilat qoftë PS-ja, për fat të keq, i kaloi ashtu siç në disa momente ka kaluar PD-ja. Nuk do të bëj paralele, por ama nuk mund të shmang këtë konkluzion që kandidatura të tilla si Maqel Lakrori, Kasërt Islami, pse jo dhe njerëz me investim në Partinë Socialiste, në historinë e saj, si vlerë e saj, si Seret Lumbi kanë humbur në këtë kandidim. Dhe Që tregon ju se jepni dot një shpjegim konkret kësaj, zoti Majko? lufta për ndalojt, blendi. Që ju e përmendët dhe në kongresin Po, nga spisit më dëshim. e lufta për Ndërko, ndalojt, për fat keq, ne u shfaq mjaft me e që... ashpër dhe shpesh u individualizua mbi një bazë të cilën unë ende pa e përsërisë jam brenda mënyrësime të reflektimit për të parë se çfarë nuk shkon, sepse në fund fundit janë njerëz të cilët kanë investuar Partinë në Partinë Socialiste. Socialiste dhe kanë investuar në mënyrë tjetër se sa kemi investuar ne që kemi ardhur aty si djemtrinj nga bankat e shkollës. Kongresit. Këta njerëz i kanë dhënë PS-s, Partinë Socialiste, me emrin e tyre. Dhe jo PS-ja tu japi atyre diçka nga ajo Nga quhet PS. Me ne të tjerët ka ndodhur diçka tjetër, ne kemi marrë nga PS-ja. Ne përfaqësojmë një investim Partinë Socialiste në skenën politike shqiptare. Kurse këta njerëz, këta individ, për cilën kam një moment do të thosha, jo thjesht dobësie, po një mërzitje time të brendshme,
janë një lapsus i cili unë nuk e di se si do ta kalojmë. Dhe mbase bëm pjesë në këtë reflektim të brendshëm të socialistëve, e cila me pak fjalë përkthehet në atë që quhet punë për bashkë, ekipi për bashkë. Por besoj që ju e ndoqët, nuk e di se sa një ndërhyrje të drejtëroj. Tani tha drejtëroj jemi të përlyer të gjithë. Në fakt kjo që ne bëm debat të brendshëm dhe mbasi debatit zakonisht deklarohet që partia dole më fort etj. Le të flasim hapur. Ne dole më dobët. Ju besoni në radhë të parë, në radhë të parë përpara përballë njëri tjetrit si njerëz. Prandaj un thash që do të merja nanon telefon nuk ishte shumë e lehtë. Sepse vërtet politikanët kanë programin, pak kanë statutin, por kanë dhe shpirtin morë, blendi. Kanë dhe atë që kanë, që japin nga vetvetja, nga ajo që quhet njeri në politikë. Dhe kur preket ky dimension, dhe 2 javë më pas të bësh sikur s'ka ndodhur asgjë, është pak e vështirë, bile pak imorale, megjithëse thonë që në politikë morali. Besoja se politikanët kalojnë gjendje të tilla dhe janë aq të fortë sa mund t'i kalojnë dhe situata si këto. Jo, normalisht ne i kalojmë, por mos kujtoni se bëjmë sikur nuk i kuptojmë apo bëjmë sikur nuk i ndjejmë. Dhe ju shpresoni që miku juaj lakrori nuk do ta ngjisë nesër atë dorëqe që ju ia grisët sot? Po ta diskutojmë ata. Unë nuk mund të unë mendimin tim të parë ja kam dhënë. Sepse nuk mendoj që njerëz të tillë, jo vetëm si lakrori, por thash edhe si islami, edhe si fenomenet tjera të cilat ne i kemi brenda radhës Parti Socialiste. Nuk mendoj që duhen hedhur kështu. Nuk është ky parimi i politikës. Në politikë duhet vlerësohesh nga ajo çfarë ofron dhe jo nga vizat që të hidhen në një mënyrë të caktuar të një debati brenda Parti Socialiste. Kjo më shqetëson. Si do të heqim konceptin viz përballë asaj që quhet vlerë? Zoti Majko ose miku im Majko, nëse do t'ju quaj kështu, pak më parë thatë që me miqtë është gjithmonë më e vështirë të sillesh në një raport me ta. Me këtë që thatë më vut mua në një lloj përgjegjësie, sepse duke pasur mik i bie që unë mos jem mjaft i ashpër me ju, por do t'ju kërkoj falje për këtë minuta të këtij emisioni, kur natyrisht do të detyrohem të jem i ashpër për të sqaruar më shumë një pjesë të atyre enigma ose pikpyetjeve të opinionit publik. Dhe një nga këto pikpyetje e ngritur dhe në kongres, ashtu si dhe në konferencën e Tiranës, ka qenë një akuzë direkte bërë ndaj jush, në sipas cilës ju keni filluar të jepni kredi shpish për deputetët, ju keni shpërndar benefice dhe poste të tjera për të marrë votat e tyre në kongres. A është e vërtetë? Jo. Zoti Male ka demonstruar këtu një listë në të cilën përmendet edhe emri i Zotit Islami, në një debat që ka bërë rreth një javë më parë, jo më fal, disa ditë më parë, një debat që ka pasur goxha komente. Para, kryeministri nuk mund të ndaj kredi, në kuptimin kështu ku të doja i dhe si të doja i, mbi bazën e disa përcaktimeve që mendon ai. Këto kredi që janë shpërndarë për një shtresë caktuar, kategori caktuar të administratës publike, me vendim të posaçëm qeverie. Dhe nga institucionet ndryshme, tek unë, vinë propozime, të cilat në bazë të fondeve që dalin po me vendim qeverie, këto fonde ndahen për dhënë kredish për institucione të cilat normalisht, nëse mund të quhet kështu, janë elita e shtetit. Dhe kredit të tilla kanë marrë deputetët e parlamentit të Shqipërisë, kanë marrë përfaqësuesit e gjykatës lartë, përfaqësuesit e gjykatës kushtetuese, përfaqësuesit e prokurorisë. Dhe disa pjesë institucionesh tjera. Dhe ne do vazhdojmë përsëri me këtë koncept, me bazuar mbi këtë vendim qeverie. Edhe pse nuk ka kongres. Normalisht, dhe nuk e din atë listë ka ekzistuar dhe emri Fatosit, Fatos Nanos i pari. Mos gaboj, i pari apo i dyti. Kurse për Kastriotin, edhe për të shpjeguar, Kastrioti, kjo është brenda shakas për kacën, nuk e ka marrë atë kredi. E ka tërhequr të drejtën për ta marrë atë kredi, sepse e ka rregulluar në mënyrë tjetër, që ma lehtësoi mua punën, sepse rregullova dy kolegë të tjerë deputet në një mënyrë të ndryshme. Zoti Majko, të nesme ne e votimit për kryetar të Partisë Socialiste, kur ju kishit humbur dhe një pjesë e madhe opinionit publik shqiptar nuk po orientohej dot, një koment i Gazetës Shqiptare u shpreh që një nga shkaqjet e humbjes Majkos ishte se edhe se kolegët e tij, ata që zyrtarisht mbështetën, nuk u çuan të flasin pro tij në kongres. Dhe në fakt, në gjithë anëtarët e kabinetit tuaj, vetëm zoti Ulqini u shpreh hapur dhe foli mjaft ashpër në kongres. Asnjë nga anëtarët e tjerë të kabinetit nuk i mbështeti. Si e komentoni? Por nuk mendoj që është kusht i domosdoshëm që
një kryeministër i cili kandidon për kryetar Partisë Socialiste, të gjithë ministrat e tij duhet të vijnë në rresht dhe Flas për të gjithë ministrat, zënë flas për podiumin. mbështetësit kryesorë, të cilët kishin dhe vota në Mund kongres. t'ju them me bindje një fakt që Musa Ulqini humbi për në kandidimin për kryesi të PS-s vetëm sepse ai në shumë të hapur mbrojti kandidaturën time. Ky është një fakt të cilin unë ja kisha thënë Musa që në fillim. Sepse blendi nuk është problemi sa të mbrojnë apo si mbrohesh në politikë. Ajo çfarë u zhvillua aktualisht në Partinë Demokratike dhe më pas në Partinë Socialiste, në fakt evidentoi një fenomen i cili ka qenë midis nesh, por ne sikur e kemi anashkaluar kur themi grupi filanit apo grupi filanit. Në fakt, politika nuk është vetëm grupi filanit apo grupi filanit, edhe kur këta janë të sajuar shpesh edhe nga shtypi. Është një politikë gri. Një politikë gri, kështu unë e kam quajtur, e cila qëndron në mes. E cila është e gatshme sa po të shikoj që një balans shkon nga njëri ka krah. Shkon nga njëri krah, shkon me vrap të njëri krah dhe i thot momentin e fundit, po ne me ty kemi qenë. Apo sa po shikojnë që balanca shkon në krahun tjetër, menjëherë, por gjatë procesit paraprak, kjo politik gri brenda cilës ka mjaft politikan, do thosha, një numër jo i vogël, mban lidhje dhe kontakte me të dy krahat. A ka sigurisht edhe në Partinë Socialiste jo, ka, ka një pasur politik. Njerëz nga ata që ju kanë thënë ju jemi me ty deri një ditë para votimit që të mesme ka kaluar këtë. Është rëndësi ka tani, un po e përshris. Është rëndësi ka kjo. Rëndësi ka që nëse ka pasur një moment që kjo politik gri, e cila ka qenë një nga smundjet më të vështira që ekzistojnë aktualisht. Edhe tani në Partinë Socialiste, por dhe në politikën shqiptare, është pikërisht kjo politik gri, e cila në emër të unitetit, në emër të bashkëpunimit, luan një rol cilin unë mendoj se e ka luajtur me efektivitet këtë radhë. Por do të thosha që si në PD dhe si në PS, kjo politikë gri ndoshta për herë të parë pas shpallës së pluralizmit u fut në një krizë shumë të thellë. Në një krizë depersonalizuese, e cila edhe shmangu. Shmangu disa prej figurave të cilat ishin bërë protagonistë kësaj politike gri. Politika të kërkon protagonizëm, dhe ti do ta ndash mendjen, nëse do të jesh me këtë linjë apo me atë linjë. Se ç'ndodh pasi merren vendime, se ç'ndodh pasi bëhet majoranca, pastaj kjo është në moralin tënd dhe në vendimin tënd si politikan për të orientuar. Por kur zhvillohet një debat, sigurisht ka nevojë për dy palë. Ajo që qëndron në mes, më duket se është pjesa më e shëmtuar debatit. Pavarësisht se merr pjesën më të madhe të votave. Zakonisht po. Por jo, kjo nuk mund të shërbejë si akuzë për ata që marrin shumicën e votave. Ka edhe njerëz që i marrin shumicën e votave sepse janë figura të tilla. Nuk mund ta quash politikan ngrit dritëroa gollin, i cili merr më shumë vota se të tjerët. Ai është një vlerë, një figurë e cila në cilën do kohë që do të ishte Partia Socialiste, pavarësisht se me kë krah, nëse do ta quajmë kështu, do të ishte dritëroa golli, ai do të merrte përsëri numrin më të madh të votave. Zoti Majko, një nga gjërat më të komentuara mbas humbjes ju pësuat në kongresin e tretë të Partisë Socialiste, ka qenë një deklaratë që ju kishit bërë para kongresit, ku ishit shprehur që unë jam gati të jap dorëheqje në rast se Nano fiton nga natyrisht nga posti i kryeministit. Nuk po ja bëj pyetjen që pse nuk e dha dorëheqjen, sepse kjo ndërkohë ka qarkulluar, por pyetja ime është diçka më ndryshe. A mos ishte kjo një deklaratë për presion ndaj deputetëve, ndaj delegatëve që të votonin për ju? Jo, ju keni të drejtë ta bëni edhe pyetjen pse. Jo, natyrisht është pasaj është pjesë. Sepse mendova që në radhë parë si kryeministër, Kongresi i PS-s me mënyrën se u zhvillua kishte brenda fenomene të cilat mund të ofronin një mënyrë destabilizimi në Shqipëri, e cila u vërtetua, cilët ishin këto, e cila u vërtetua do ta sjeroj. U vërtetua me dhënien e oksigjenit të mjaftë individëve të cilët po kalonin dal nga dal anash. Po përmend njërin prej tyre fenomenin Berisha, i cili deri në prag të Kongresit të Partisë Socialiste ose diçka para Kongresit të Partisë Socialiste nuk mund të thuhet se përbënte një faktor të fortë në rajonin e në skenën politike shqiptare. Me mënyrën se si ne socialistët i ndamë sapet për të folur edhe pak thjesht, e sapet midis njëri tjetrit, u krijuan mjaft probleme dhe trauma në mënyrën se si ne po qeverisim vendin. Dhe unë mendova që gjëja më e mirë do të ishte që duhet mbyllur cikli i ndërtimit të institucioneve të Partisë Socialiste. Këtë e kam diskutuar edhe me kryetarin e Partisë Socialiste, por edhe me kolegët e tjerë, nuk ishte se ishte një moment që do të ndaja vetëm me të dhe pikërisht me të, sepse ndërtimi i strukturave të tjera, siç janë Komiteti i Përgjithshëm Drejtues dhe Kryesia e PS-s në thelb janë gjeneratorët e lëvizjes së politikës së një partie, siç është sidomos një partie shumë të organizuar siç jemi ne, socialistët. Kurse tani që ky moment ka përfunduar, pra Partia Socialiste ka Komitetin e Përgjithshëm Drejtues, ka Kryesinë e PS-s, pra Gongu.
për diskutimin e qeverisë e qeverisjes. Kjo do thotë që në një nga mbledhjet e ardhshme të KPD-së ose të parlamentit, ju do të kërkoni votëbesim? Absolutisht, unë jam tani kryeministër i një partie socialiste të ndryshuar në disa drejtime, në disa dimensione. Pas një debati, do thosha, jo dhe shumë normal, para kongresual, jam kandidati që ka humbur edhe pse aritmetikisht Po me një fitore të ngushtë, me një në numër të ngushtë votash. zgjedhjet në përkryetarin e Partisë Socialiste, kështu që siç e thash, tani bie gongu për diskutuar problemin e qeverisjes në vend. Pra qoftë dhe moralisht, sepse nga ana juridike jo, por nga ana statuore jo, por nga ana morale, kjo humbje, a e prek legitimitetin tuaj si kryeministër? Në politik, po, them dikë që më ka dhënë një nga mësimet e para. Kongresmen Amerikan, një një qështitje për ef një liqeni shumë të këndshëm në Sloveni, në gjiron e para që po bërnim një mëngjes, më tha, në politik nuk ka moral. Dhe unë shpesh e kam dhjerë këtë. Nuk është se s'ka moral njërzor, po është morali që ne jemi mësuar të ndeshim në regullat normale të jetës. Dhe jam i bindur që njerëzit duhet të shuditen që ajo çfarë konsiderojnë moral në jetën e tyre të përditshme Nuk është i vlefshëm nuk në... është i vlefshëm politik, sepse është një mënyrë tjetër e ndërtuarit të marrëdhënieve të brendshme. Dhe e kundërta, ajo çfarë ata konsiderojnë si imorale në jetën e tyre të përditshme, të konsiderohet plotësisht e moralshme në marrëdhëniet e përditshme të politikës. Pra, realisht rezultati ishte mjaft i ekuilibruar, edhe mund nëse mund të shprehemi kështu, pa vazhduar analizat e shtypit të sotshëm. Balancat jam i bindur në komitetin e përgjithshëm drejtues, por edhe në psikologjinë e përgjithshme politike që ekziston në forumet e PS-s, por edhe në bazën e saj. Mendoj që pavarësisht nga kjo, gongura, duhet të diskutojmë për problemet e qeverisjes. Më na the që ju shprehet në balancat në zgjedhjen e komitetit të ri, në brenda komitetit të përgjithshëm drejtues. Mos keni parasysh që ai votim që solli Namik Doklen si sekretar të përgjithshëm dhe Arta Daden si sekretare të marrëdhënieve me jashtë mund të konsiderohet dhe një lloj votbesimi për ju? Shikoni, çdo individ ka karizmën e vet përpara atyre që votojnë. Kështu ka vlerën e vet, por sigurisht ka edhe një përkraje. Për momentin e caktuar, mënyrën se si u zhvillua votimi, le të themi që ne ishim një grup njerëzish brenda Partisë Socialiste, të cilët u evidentuan në disa momente edhe delikate që kaloi situata pas kongresuale, sidomos jo vetëm para kongresuale, të cilët vendosëm të kandidojmë katër individ, do të thosha nga më nderuarit në Partinë Partisë. Socialiste, dy prej cilët humbën në mënyrë shumë dënjitoze dhe dy tjerët humbën fituan po në mënyrë dënjitoze. Kjo do të thotë se kandidatët që ata kishin përballë nuk e kishin të njëjtin dënjitet. Por ndarja dhe psikologjia që ekzistonte në forumin përkatës e bënte pothuajse detyrueshëm që këta të ishin të mbështetur dhe të sponsorizuar nga disa, le të themi, fenomena apo psikologji politike që ekzistojnë aktualisht brenda PS-s. Më fal që po insistoj edhe një herë. Ju folët për moralin shoqëror dhe moralin politik, që janë dy pjesë, i konsiderohet dy morale të ndryshme. Kur bë deklaratën për dorëheqjen tuaj në rast se humnit, a kishit parasysh moralin politik? Jo, kisha në radhë të parë parasysh moralin njerëzor, sepse deri në atë moment ku më bë pyetja, mënyra se si ishte zhvilluar fushata blendi e kandidatit tjetër, Kashime ishte pothuajse në një kufi të cilin unë të them të drejtën ishte papërgatitur nga pamja njerëzore. Le të mos themi si Po. politikan. Si politikan nuk ndjeva ndonjë çudi, por nga pamja njerëzore, thash, po kjo. Kjo pyetje Ka ngacmuar. më ka ngacmuar, domethënë nuk mund ta fsheh. Jo lidhje me mafian, jo katër meshatori kanë pirë shampanjë, jo ku diun firmat piramidale, jo nuk e di. Këta mund të quhen pjesa të morali Dhe politikë, po shpesh. të ishte, jo ishte moral njerëzor. Në atë moment ajo pyetje nuk mund të kishte përgjigje tjetër. Tani gjërat zhvillohen me një mënyrë tjetër, por që absolutisht unë i qëndroj asaj, është një parti socialiste e ndryshuar dhe normalisht kjo parti socialiste do të ketë disa kërkesa kashi qeverisjes. Pra, e përsëris, tani hapet njësi parti tjetër. Këto kërkesa përballë qeverisës sa parashikojnë ndryshimin qeverisje. Të gjitha alternativat janë të hapura. Përfshi dhe dorëheqjen tuaj?
Për mendimin tim, të gjitha, kur them të gjitha alternativat janë të hapura, kjo do të thotë që Që përveç ju, meje. ju. Po, a e mendonit që për para kongresit, në rast një umbje ose edhe në pas, a e menduat një kompromis të mundshëm me Nanën? Nana u zgjodh kryetari i Partisë Socialiste, ju mund të qeverisni si kryeminist duke bashkëjetuar me të. Po gjërat nuk janë kaq të thjeshta blendi shpesh. Gjërat shpesh janë edhe më të komplikuara. Sepse nuk janë thjesht politike apo programore, nga ndonjëherë në shtyp unë ndjek në mënyrë të veçantë shtypin. Gjërat përpiqen të jepen në mënyrë alternative, por shpesh gjërat janë kaq njerëzore, bile nga ndonjëherë janë kaq personale, sa njerëzit nuk kuptojnë se ajo që quhet alternativë, po them, ka në thelb disa interesa shumë personale të një grupi individësh. Siç mund të ketë edhe në krahun tjetër disa interesa shumë personale të shumë individësh. Dhe nuk bëhet fjalë për reforma të mëdha në statut apo në program, po janë thjesht momente të cilat politika hap pas hapit edhe i sqaron. Kjo nuk do të thotë që ky kongres dhe ky diskutim që u zhvilluan në Partinë Socialiste ishte kot. Por gjithsesi unë i qëndroj këtij momenti që kishte shumë gjëra të cilat ne mund t'i bënim ndryshe. Megjithatë, më duket se këtu zoti Majko po shkon në një lëvizje detyruar, sepse të nesër me nesër zgjedhjes së Nanës ju keni deklaruar që idetë mia politike janë shumë të ndryshme nga ato të kryetarit përsa zgjedhur të Partisë Socialiste në një konferencë shtypi që keni dhënë, në një deklarim për shtypin. Dhe duket sikur në këtë këndvështrim një kompromis juaj me Nanën është i pamundur. Jo. Yeah. Po. Të jemi çik të qartë sepse është deklaratë zyrtare e kryeministrit. Ka një ndarje të qartë, domethënë midis meje dhe kryetarit të PS-s, i cili u zgjodh përse i përket raporteve që ne do të ndjekim në politikë. Kjo është normale, domethënë kjo nuk është një ndarje e cila ka të bëjë tani me dy njerëz që kanë paktën në psikologjinë time, që kanë marrë çomangët dhe po përgatitin goditjen e radhës. Por këto fenomene që ndoqën në periudhën e kongresit, kjo mënyrë që rodhi sollën ngjarjet në Partinë Socialiste, nuk mund të përkthehen tani e tutje le të punojmë së bashku, tani e tutje le të vazhdojmë sikur s'ka ndodhur asgjë. Po, ju e shpreh të shumë qartë. Mendoj që këtu ka një ndarje, e cila normalisht nëse do të punohet që ajo të shikohet me realizëm për të mos kaluar në një moment negativ, por përkundrazi për të kthyer në një moment pozitiv, sepse edhe ndarjet brenda partive sjellin momente pozitive sepse realisht ofrojnë dhe nxisin jo vetëm mënyrën e debatit, por edhe mënyrën se si e thithin elektoratin. Mendoj që është një moment i cili mund nga ana ime jam duke e parë me një reflektim për katës. Pra, kjo ndarje nuk ka të bëjë me një ndarje, po them, të inatit të dy individëve. Sigurisht këtu brenda ka një moment personal. Por ky është një moment personal i cili është mëse i kuptueshëm. Megjithatë në vizionin tuaj, nëse do ta quaja kështu, merret në konsiderat dhe një kompromis i mundshëm me Nanën? Po kompromisi është brenda rregullave që ka vetë Partia Socialiste. Sepse mendoj që kompromiset në politikë nuk janë blendi se sa unë e pëlqej blendin dhe sa blendi pëlqen pandelion. Dhe në qëfëse ajë në momentin përkatës thotë që shiko, kë kryeministër sikur nuk shkon, duhet të sjellim një kryeministër tjetër, apo një kryeministër grua. Kryeministre. Kryeministre. Kjo më duket se kalon një moment të dytë, i cili vlen të diskutohet në bazë disa regullave caktuara, apo jo në bazën e asaj që i pëlqen apo si pëlqen dikujt. Jo, pyetja ime ishte më konkrete sepse zoti Nano në intervistën që bëri këtu mbas kongresit u shpreh që në bisedën që ka pasur me ju, ju ka thënë që un kam 52% në xhep, ju keni 48%, të dyja bashkë bën 100%. Thënë ndryshe, a jeni gatshëm ju të fusni dorën në xhep dhe këtë 48% që ta bashkoni me 52% e Nanës? E di që psikologjikisht është e vështirë, po politikisht. Jo, jo, nuk është problemi as pak ndonjë vështirësi psikologjike, por unë nuk jam pronari njerëzve që kanë votuar për mua. Asur që ishë mendoj që Nana nuk mund tjetë pronari njerëzve që kanë votuar për të. Kështu që nuk mund të lidit me balansat në tyrave që unë i kam tani 28% të njerëzve që kanë votuar për mua, i kam në gjep, dhe tani dojnë zjerë në lodrën që do luet brënda Parti Socialiste për të bërë kompromisin për katës që t'i kushtë në zjeri asin apo të realizoj momentin që dëshëron. Mendoj që nuk gjërat mund të zhvillohen me një logjik të një natyre tjetër, por që kanë brenda një pjesë asaj që mbase në mënyrë të ndryshme Nano i ka shprehur. PS-ja na ka dhënë disa rregulla shumë të qarta. U shat, u ndat, u baltoset. Tani rini së bashku dhe merroni vesh, nëse keni dëshirë. Kur me që ma përmendët pak më parë, kur Nano bëri deklaratën që në rast se fitonte kryeministria do të ishte një grua. Ai u ka shqetësuar. Jo, më batuta e radhës e njeriu që unë e njoh shumë jam. Me gjitha të për të insistuar për siri këtu, si janë mardhenit tuaj me metrë?
ka pas një problem. Shtypi ka komentuar që Meta ka marrë një ofertë për të bërë kryeministër nga Nano. Dhe që blendi, unë mendoj që shtypi në mënyrë periodike, që kur ne të dy bashkë me Metën kemi filluar të drejtojmë qeverinë shqiptare, ka thënë që pritet se këta do të ndahen në filan muaj, pastaj në filan muaj, pastaj në filan muaj, dhe kjo është ndjekur në mënyrë periodike. Ata që ne kanë dashur të keqen janë përpjekur të Mi na gjithë ndajnë. dhe marrëdhënje tuaj gjatë tyre 9 vjetëve që keni qenë bashkë në Partinë Socialiste, që nga momenti i parë që keni hyrë, jo gjithmonë kanë qenë perfekte. Për të mos thënë të kundërtën. Është e vërtet, ne kemi pasur momente ndarje me Ilirin, po megjithëse po flasim edhe pak si miq, që dhe unë nuk besoj se njerëzit janë të orientuar për të dëgjuar diskutimin tonë sotëm të gjithë, dhe mund të vazhdojmë edhe në një mënyrë pak edhe më miqësore. Me Metën kemi folur, apo kemi diskutuar shumë hapur se çfarë mund të bëhet për vendin, dhe ç'është kjo mënyrë që po orientohet ky vend, pikërisht në darkën e datës 14 shtator, mos gaboj. Aty kemi filluar të mendojmë gjëra të cilat normalisht po të ne kisha thënë dikush, qoftë edhe 2 javë përpara, vështirë se do t'i kishim menduar. Jo për t'i zënë kulltokun dikujt, por shumë të shqetësuar se ç'po ndodhte me këtë vend. Dhe biseda ka filluar pikërisht në një moment shumë të rëndë, ta quaja. Unë nga pikpamja psikologjike, ishin ministra që po prisnin të fillon të mbledhja e qeverisë, pa pritur dikush, tha që po vinë, po ishte darkë, ngjarjet kishin mbaruar po thuese, tha që po vinë të turma e PD-së për sëri armatosur, ministrat u larguan, qetsisht, me makina, me pak në tim deri diku, dhe në një moment saktuar, që të dy njerëzit të s'kishin makina, më pas u na bashkua dhe Gramos Pashkua, ishim unë Meta dhe Gramos Pashkua. Dhe nuk e keni parasysh, nuk mund t'ja u shpjegoj domethënë atë rëndësi shpirtërore që të tre ndjenim. Më më kujtohet ajo Kadaresi thotë natë azimave të zinj që makinat zeza që largoheshin, po në fakt krahasimi nuk qëndron fare, është thjesht diçka e jashtme. Jo, vetëm si vizion. Po, vetëm si vizion, por ama ishte e trishtueshme. Thosha e pafalshme, sepse ne shikonim gjërat edhe nga një mënyrë tjetër. Shikoj ushtarët e gardës që në mënyrë shumë të qetë, ndërkohë që bencat largoheshin, Largoheshin. ata merrnin thesat në rrë dhe i vendosnin dhe përgatiteshin Për të mbrojtur. për plasur apo për të mbrojtur me një turmë e cila nuk dihej ato vinte në ato moment. Dhe ato janë momente psikologjike të cilat ndoshta sjellin një fund për disa gjëra, po ama hapin një moment të ri për disa gjëra të tjera. Dhe ishte një diskutim të cilin e filluam shumë normalisht dhe shumë njerëzore. Të paktën mua shumë më shfiksuar me Pashkun edhe me Metën, ç'është kjo? Pastaj filluanin të bënim shaka me njëri tjetrin. To ndodh ndonjëherë kur janë situata të vështira. Që si duket ne pas kemi qenë që na bien gjithë momentet më të vështira të jemi bashkë. 90 orë të 90-s bashkë profesor Pashkun, tani në ngjarjet e shtatorit përsëri së bashku. Po, si duket siç e thash, kjo është konkluzioni i asaj. Brenda çdo politikan jeton një njerëz i cili në momentet e caktuara reflekton. Është më shumë njerëz se ndryshon. Politikan. Megjithatë, duhet të jesh. Megjithatë, nëse Meta do të ndodhte vërtet kjo që është lajmëruar nga shtypi, a do t'ju vriste moralisht një lëvizje tjetër? A do t'ju vriste shpirtërisht, më falni, moralisht? Kjo do të jetë diçka që do të diskutohet në radhë të parë brenda rregullave përkatëse. Dhe unë mund të siguroj që vështirë se do të më gjeni ndonjëherë duke kritikuar Meta. Do të ishte opinioni. Sepse Meta, unë mund t'ju them kështu, është jo vetëm krau i djathtë që e kam deklaruar para konferencës së parë shtypit, por është njeriu që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në periudhën e menaxhimit të krizës. Nuk e di sa e njihni, po Meta është nga ata politikanët që do të kapi demin për brirësh. Ama po e kapi. Nuk e lëshon. Ama po e kapi. Jo, dorëzohet demi. Dhe pikërisht fillimi i menaxhimit të krizës ka një vulë shumë të fortë të Metës. Ai nuk ishte nga ata ministra, le të themi, tipat e ministrave, burokratë që ndrojnë zyrë. Vesh i xhupin dhe u nis në kukës, apo momente të tjera të natyrës të qeverisjes. Por unë do të evidentoja një moment pikërisht përpara kongresit kur ne po diskutonim problematikat me cilat përndeshesh Partia Socialiste ku aludohesh një lloj-lloj kandidaturash. Meta duke përkrahur kandidaturën time për kryetar të Partisë Socialiste, do të thosha që bëri më shumë se një akt moral, që e nderon atë në radhë parë si lir, pra në raport me mua, por edhe si politikan. Dhe ka dhënë një kontribut jo pak të vlefshëm përsa i përket balancave
të më passhme në Partinë Socialiste. Mendoj që është nga ata njerëz të cilët jo vetëm unë si kryeministri i Shqipërisë, por jam i bindur dhe kolegët e tjerë, din të vlerësojnë se çfarë ka ky njeri përveç llak-llakeve që ka shtypi përditshëm, i cili në thelb duke nxitur një lloj roli të metës në thonjza, në headline-et, në titujt kryesor të gazetave, në thelb nuk kërkojnë të ndihmojnë. Megjithatë, sepse na kritikuat shumë rënd shtypin, dhe unë jam pjesë e këtij shtypi, më keni përballë, megjithatë, po sa që kemi pirë kafe bashkë, kemi shtar shtypin shqiptar. Ti, un kam shar shtypin, ti ke shar politikën. Të dy kemi problem politikë. Edhe un kam pjesën time të rezervës pse i takon shtypit, natyrisht nuk mund të shpëtoj. Kam mjaft eksagjerime, kam mjaft probleme që në radhë parë janë problemet tona, pastaj janë problemet që reflektojnë tek ju. Megjithatë, si e përjetuat ju zgjedhjen e Dokles ose çdo të thotë, si përkthehet për ju zgjedhja e Dokles sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste? Unë kam përjetuar më të veçantë. Jo, nuk flas vetëm për ritimin, si përkthehet çdo të thotë balancën e forcave brenda Partisë Socialiste. Para se të përjetoja këtë, përjetova një moment tjetër. Po le të flasim njerëz përjetuam ne si njerëz. Musa Ulqini nga na bëri me zemër gjithë se kishte parë disa flet me viz me emrin e Dokles dhe kur ma bëri me shenjë që punët janë keq. I rash Dokles shu dhe thash kjo punë u mbyll. Tani do thoni ju kandidati tjetër nuk ishte me cilësi këqia që ne të fillon të mendonim që mori fund kjo punë. Unë doja të fitonte Dokle. Është njeriu i parë që kam takuar në Partinë Socialiste. Është njeriu i parë që ka thënë që paktën me ne eurosocialistët ka pasur një lidhje specifike. Ose me ne që kemi qenë eurosocialistë ka pasur një lidhje specifike. Është njeriu që tani që renditet i dyti në politikën e PS-s, unë mendoj që ofron më shumë bashkim për të gjithë socialistët. Por është i kundërshtar i deklaruar i Nanos. Po jam. A mund të krijojë kjo një konflikt brenda leadershipit të partisë? Blendi, po pse duhet të diskutojmë gjërat kundërshtar, miqësor, kompromis etj etj. Dokle është njëri që do punoj për Partinë Socialiste, jo për të kundërshtuar Nanën apo Metën. Nuk është zgjedhur atje sepse duhet të kundërshtoj Nanën. Jam i bindur ai është zgjedhur për një arsye krejtësisht tjetër. Jam i bindur që kur socialistët kanë marrë veshin Amik Dokle, u zgjodh sekretari i përgjithshëm i PS-s, pavarësisht nga opinionit të gjithë janë kënaqur, sepse thanë, u vendosën disa balanca që në fund fundit ishin dhe psikologjike, ishin të pritshme dhe unë për vete dëshiroj të them që jam kënaqur shumë. Jo vetëm nga pamja saj çfarë përfaqësoi në atë moment. Atëherë mund të shkëputemi vetëm një moment, regjia ka gati një blok publicitar, do rikthehemi përsëri në studio me disa pyetje të tjera, sidoqoftë besoj se biseda ka arritur afër fundit. Ju lutem regjia, besoj që e ka gati materialin. Pra jemi kthyer përsëri në transmetim drejt për drejt në këtë bisedë, në këtë intervistë televizive me kryeministrin Pandeli Majko. Zoti Majko, po vazhdoj përsëri me ato pyetjet nga çmuese që ju gjithmonë i pëlqejnë nga shtypi, por që janë pjesë e jona. A mund të flitet tashmë në PS për dy grupe, grupin që mbështet Nanon dhe grupin që mbështet Majkon, apo bëhet fjalë për grupin Nano dhe grupin Antinano? Po ne nga një mënyrë të caktuar domethënë duhet të nuk duhet të lidhim situatën para kongresuale ose në periudhën midis zgjedhjes së forumeve dhe fundit të kongresit me këtë situatë do zhvillohet më pas. Sepse unë nuk besoj që në politikë njerëzit të rinë për të qenë apo aq më tepër anëtar të partisë që ndrojnë për të qenë anti dikujt. Pra të qëndrosh në PS apo të jesh në një funksion caktuar për të qenë anti dikujt, nuk e di se si do të funksiononte kjo dhe për sa kohë. Mendoj që do të kemi një reflektim të natyrave mbas edhe të çuditshme, por që politika dhe sidomos Partia Socialiste e një. Paktën kam parasysh periudhën e nga mocioni Nano, kur disa gjëra u ndan në një mënyrë pothuajse të njëjtë, për të arritur pas në kongresin e tretë të Partisë Socialiste. Ne kemi kaluar realisht dy trauma, të cilat në thelb blendi nuk përbëjnë nëse je pro Nano, je pro Majko, je ku diun anti Nano, je pro ku diun gjeni një grup tjetër, problemi shtrohet në mënyrë shumë shumë njerëzore, sepse ka bëj me marrëdhëniet e brendshme të një PS-je. Në fund fundit do vi një moment që ne do të jemi përballë elektoratit. Do të kemi zgjedhjet e pushtetit lokal të vitit 2000. Do të kemi zgjedhjet elektorale të 2001-shit. Dhe imagjinoni tani se si në çposita të vështira ne do të jemi, nëse do të vazhdojmë me këtë frekuencë ndarje,
e përballë njerëzve që do t'i bindim të votojnë për ne. Pra do t'i themi votoni për alternativën e Partisë Socialiste. Në mënyrë më ironike, dikush nga sala mund të ngrihet na thotë, "Po mirë, tani për kë alternativë? Për alternativën e atij që ndron majtas apo për alternativën e atij që ndron djathtas me tryezën?" Një ndarje ekziston zoti Majko sepse e thash 4 ditë më parë në këtë sallë, pra rreth kësaj tryeze kanë qenë përfaqësuesit që mbronin kongresin, rimbledhjen e kongresit dhe përfaqësuesit e Partisë Socialiste që e kontestonin atë. Ka qenë një debat i Malet dhe Koçit me Islamin dhe Doklin që besoj ju e keni ndjekur. Dhe ndihej ishte evidente ndarja mes tyre. Mirë, dakord, aty mund të kishte ndarje. Edhe ajo emision bazë më mirë nga një pikë pamje caktuar dhe mos ishte bërë. Po, besoj se ju po i trëmni antarët e PS-s që mos na vinë më për emision. Jo, Blendi, e di çfarë mendoja kur e shikoja atë emision. E para një emision nuk bëri në një evidencë të veçantë për fenomenet që po ndodhin brenda PS-s. E vetme gjë që mendova është sa keq. Por ama, imagjinojeni për një moment bazuar mbi atë një quhet psikologjia e ndarjes tani, por le ta ndryshojmë duke marr pikërisht atë emision tuaj. Imagjinojeni Kastrioti Islamin dhe Arben Malajin në këtë tryezë, pra këtë nga unë, dhe përball Zotin Berisha me këtë doni ju nga Partia Demokratike. Pra këta dy njerëz, këto dy energji të jashtëzakonshme që ka PS-ja. Imagjinojeni këtë dhe dy përfaqësues të Partisë Demokratike përballë tyre. Unë ju them që ata janë të papërballush. Basa janë të dy dhe ata miq të mi, kështu që është shumë e vështirë të zgjedhësh midis dy miqve që ndodhen jo, dhe që të kuptojmë të kuptojmë. E kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. Kjo ndarje, kjo lloj ndarje në thelb ka dhe reflektimin brenda. Por përsëri në thelb evidentoi dhe energjitë të jashtëzakonshme. Arben Malaj është tani antari i kryesisë. Kastrioti Islami është me disa vota më pak është jashtë kryesisë PS-s. Absurde. Të dy së bashku mund të bëjnë një forcë më. Mund t'ju them që përbëjnë më shumë se një forcë energjike. Cilat janë marrëdhëniet? Që të dy tani janë duke mërmëritur me dhëmë, jam i bindur disa llafe kundër meje sepse nga ai emision unë i pash që ishim pak të shumë të nervozuar. Por ky nervozizëm nuk vjen, jam i bindur, për atë se çfarë raporti kanë ka dy njerëz në Partinë Socialiste. Është diçka krejt tjetër. Sepse realisht në PS gjatë kësaj periudhe para dhe pas kongresuale u evidentuan fenomene të cilat nuk kishin të bënin as me alternativën, as me reformën, por kishin të bënin me atë që tha drejtori i madh. Tani jemi të përdyer të gjithë. Se si u përdyem, se si u ngatruam. Tani mbaroi kongresi dhe themi që Partia Socialiste u forcua, dole më të fortë, në fakt duhet të hedhim sytë, sepse për para opinionit, jemi edhe pak të goditur nga gjëra të cilat në kanë ardhur nga vetja. Po marrëdhënie tuaj me Meidan, cilat janë këtu me, dhe keni takuar në mos nga bëjt disa herë që në pas kongresit të tretë? Normal. Pardje shtypi e shprehur që Meidani ka kërkuar largimin tuaj, ose vot besimin tuaj, rivot besimin tuaj? Jo, jo. Meidani është këta njerës që ta thotë një gjë kur e mendon. Dhe nuk jo ka thënë asnjëherë këtë? Jo, normalisht me ai ka qenë sekretari i përgjithshëm Partisë Socialiste, më ka qenë kam qenë sekretari i marrëdhënieve publike dhe Meidani është nga ata njerëz të cilët të thrasin dhe thotë pandi unë mendoj që mund të bëhet edhe kështu. Sepse realisht, pavarësisht se çfarë mënyre në disa momente disa gazeta janë përpjekur të orientojnë marrëdhënieve të mia me presidentin e Republikës, por ndërkaq, siç e themon profesor Meidani, kjo pjesë e historisë së përbashkët tonë, Partinë Socialiste dhe kohët e vështira që kemi kaluar, e kanë brenda këtë konfidencë. Ai është zgjidhur president si përfaqësues i Partisë Socialiste. Një nga akuzat mbi të cilat ishte ngritur pjesa më e madhe. Po. Leqja është e vështirë të bësh kundërshtar me, do të thotë ta bësh armik personal Meidanin. Bëj çfarë duash. Ai i rregullon gjërat më të tillë, fola për përbërdhënie personale, fora për anë institucionale, kur thash që ajo ka kërkuar dorëqen. Megjithatë, po përqendrohemi edhe një herë tek një nga pikat kryesore të fushatës elektorale, fushatës për kryetar partie, e cila mbi të cilën ngriti pra këtë fushatë Nano shpreh ose ju kritikoi mjaft për takimin me Berishën, një takim që u bë pa mandatin e kryesisë Partisë Socialiste sipas Nanos. Dhe duket sikur ju vet nuk arritët ta mbroni këtë takim në kongres. Mos a jeni bërë pishman për këtë takim? Flas për takimin e parë, jo për dytin kur ju shprehët kur lasëm mos. Këtë pyetje më bëri edhe
Rudina gjatë emisionit gjitare, Po dhe dhe unë ju kam gjithë vazhduat, përgjigjen. përqendroni, përqendroni tek Jo, takimi i dytë. Flas për takimin e parë, kur jo, bëri me jo, jo, studentët. nuk jam penduar. Ajo ka qenë nga momentet më të vështira që unë kam kaluar në politikë blendi. Dhe përpara se këta dy drejtues të qeverisë të akuzohen se çfarë kanë bërë duke të rrathuar partinë e tyre me një kundërshtar të ashpërt Partisë Socialiste, mirë do të ishte që jo vetëm Kongresin e Partisë Socialiste, të thuash, more, është një pyetje shumë normale. Dy, le të themi, djemt më të rinj të ekipit drejtues Partisë Socialiste, ju than, shkoni futuni te Egodina atje me plumba, të çpuar, dhe qeverisni, drejtoni shtetin. Kjo pyetje shtrohet normalisht? Ballë njerëzve të cilët mendojnë se vetëm akuza mund të realizojnë diçka pozitive për veten e tyre, për ballë të tjerëve? Më fal, zoti Nano, u shpreh se duke takuar Berishën, ju vështirësuat punën e grupit moderuar brenda Partisë Demokratike, Ja, pra njohët si partner Berishën. dënga. Ne kemi pasur të tjerë partnerë brenda Partisë Kush kanë qenë partnerët e Demokratike. tjerë? Normalisht, unë kam pasur kontakte gjithmonë permanente me, në kuptimin institucional të fjalës, me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike Polo, me cilin më lidhin konfidenca edhe dhe natyre tjetër, pavarësisht nga bindje të rësisht ndryshme, Me gjitha të para kongresit dhe ju nuk i shkuat në dasmën e ti, ku ishit i ftuar, zotë Majto. po lerë do të avja dhe atë në pozitë të vështirë, do vja dhe vetën time në pozitë të vështirë. Edhe a i do akuzohesh brenda PD-s për, ja, i erdi kryeministri i qeverisë, dhe unë do akuzohesh a ja i vajti Polos Me në... gjitha të derë tani folëm për raporte miqësore, jo Po gjithmonë, sepse raporte njerëzore, jo gjithmonë hynë tek... jetojmë në Shqipëri blendi dhe ku më lehtë është ti jesh anti sa pro. Dhe bazuar me këtë logjik, unë me Polon kam ndarë një varg Situata konfidencash, është të vështirë. cilat nuk kanë të bëjnë me një kompromis të fshehtë, por realisht ne kemi përpjekur të bëjmë protagonist të arritjes të disa marrëveshjeve që kanë ekzistuar, që janë realizuar më parë midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Pra kam parasysh në periudhën e ngjarjeve të marsit, kam parasysh në realizimin e një varg deklaratash në përkrahje të qeverisë pajtimit kombëtar me kryeminist Rfinon, kam parasysh tryezat të rrumbullakta që mbledheshin periodikisht gjatë periudhë kohe, kam parasysh punën që kemi bërë për bashkët, unë si kryetari i grupit mazhorancës, ai si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike në opozitë. Pra, këta kanë qenë partnerë. Përsa i përket Berishës, unë mund t'ju them këtë që gjithë deputetët e Partisë Socialiste, kur shikonin Berishën që vinte në parlament, thoshin sot do kemi sherr. Dhe të gjithë linin kafet, shkonin në dhomat e tyre, pra shkonin në dhomën e parlamentit dhe përgatiteshin shpirtërisht që se si do të vazhdonte sherri i përkatës. Takimi me Berishën është një takim i cili bazohet në logjikën. Kryeministri dhe kryetari i Partisë Demokratike. Nëse në atë moment kryetari i Partisë Demokratike ishte Sali Berisha, unë do takoja Sali Berisha. Dhe vetë ky moment unë mendoj që ka vend për mjaft reflektime. Koncepti që po takove liderin e opozitës, liderin, Po, kryetarin e Partisë Demokratike pa mandatin. mandat, ose kuptoj tani se çfarë duhet bëj ky mandat? Shumë mund të jetë një konsulencë për të thënë që do thuajnë këto dhe do ketë parasysh kjo. Nga të dy takimet nuk deri tani nuk kam dëgjuar të kemi bërë ndonjë tradhim, nëse mund të shprehemi kështu. Në të kundërt, u bëm të qartë gjithë qytetarëve që shikoni, kujdes, nuk është fjala se ne po hapim një epokë të re. Gjërat nuk fillojnë dhe nuk mbarojnë te politikanët. Njerëzit filluan ta shikojnë ndryshe politikën. Nuk filluan të mendojnë se gjithçka çfarë varet nga ardh në të ardhmen e tyre është lidhur si në mënyra se si një politikan i buzëqeshin tjetrit, se si një njeri i jep dorën tjetrit. Tani nuk shikohet si një diçka e jashtëzakonshme, nëse një përfaqësues i opozitës ulet me përfaqësuesin e mazhorancës. Jo, më fal, është për e kundërta. Tani është jashtëzakonshëm nëse një përfaqësues i PS-s i ka votuar për ju i jep dorë një përfaqësues i PS-s i ka votuar për Nana. Le t'i lëmë këto shaka. Tani problemi ka filluar një proces që do ta gjuajë atë jashtëzakonshëm. Nga disa pikpamje patur parasysh nga pas viteve 90. Pas këtyre takimeve, që nuk do të quaja takime të shënuara, sepse na sulën një varg problemesh, por gjithsesi pas këtyre takimeve patë një psikologjisht tensionimi. Sidomos unë do ta evidentoja këtë në marrëdhëniet midis ekzekutivit dhe pushtetit lokal. Ku ne gjatë kësaj periudhe qeverisje mund të them që kemi bërë një evolucion nga më të dukshëm. Dhe brenda radhëve të Partisë Demokratike filloi një proces i brendshëm. Aqsa sot, në thelb, takimi i Nanos me Berishën nuk po bën ndonjë problem të jashtëzakonshëm.
Bile, ka njerëz që Zoti Nana e deklaroi që ishte i gatshëm jo, ta vë veshin. ka njerëz që thonë le të mos takohen, paktën i kem janë kështu dhe le të vazhdojnë kështu. Por unë mendoj që tani takimi i një përfaqësuesi të majorancës, i Nanos dhe i Berishës tingëllon më mëse normal. Një eveniment i madh do të ishte nëse zot kishte kontakte të tjera. Tani ne thyem akullin, morëm përsipër damkën e dyshimtit, por megjithatë më duket se kemi bërë Jo, diçka të mirë. jo, Jo, un, përsa un i përket bashkoj, un, un bashkoj problemi. me këtë konkluzion tuaj. Por ju pak më parë thatë që takimi juaj me Berishën hapi një proces në Partinë Demokratike. Dhe pjesë e këtij procesi ishte edhe një takim midis ministrit tuaj Rama, zëvendës kryeministrit Meta dhe Xhaferit, Ferdinand Xhaferit, përfaqësuesit moderuarve të Partisë Demokratike. Për këtë pyes një edin. Dhe më thënë në Ministrin e Kulturës dhe mikun tim Rama, i cili ka formulat atë ashme në momente transitore, nëse mund të qëta po në momente lëkundjesh politike, po jam i tjeni i bindur që përveç pjesë kafes dhe diskutimit normal midis një politikanit PD-s dhe një politikanit PD-s, nuk ka pasur asnjë problem në të tjetër. Këto janë rjedhoj e një fryme, e një psikologjie të re. Përfaqësues i opozitës me përfaqësuesin e majorancës në Shqipëri nuk mund të jenë gogol për njëri tjetrin. Unë nuk mund të bjem, nuk mund të vijem në rolin e një profesori. Të gjithë këtë tani më kanë mësuar. A momenti ishte se kush do ta thyente akullin pas gjithë atyre traumave që ne ka përcyem. Problemi është se kush do të orientonte një situatë të re sa i përket sidomos marrëdhënieve të ekzekutivit në pushtetin lokal. Unë mendoj që ne kemi bërë diçka të mirë. Dhe i det se një takim me Berishën mund të kthej automatikisht rrethar, unë mendoj se këtu vlerësim ka vetëm një njeri, Berisha. Ju pak më parë shkruaj atje. Kam ndjekur disa sekuenca të kisha ishte edhe pak vonë, disa sekuenca të Berishës në një televizion të Shijakut, mos gaboj, një konferencë shtypi të tia. E kishte kapur këtë moment. Dhe kur thon shkodranët po ja luan Zotin. Pra, kur e pyetën do takohesh me nanën, dha një përgjigje që mua më duket se kishte brenda një vlerësim konkret të situatës. Dhe Berisha nuk është nga ata politikanë që nuk kanë unhati apo siç e quajmë ne nuk kupton. Dhe koha ka treguar, koha ka treguar që ai sa gjëra i kupton më mirë se sa të tjerë që mendojnë se të pish pak më shumë se të tjerët dhe të flasësh për perëndimin pak më shumë se të tjerët, kjo është është kjo të mjafton për të quajtur reformator. Mendoj që përballë Nanos Berisha në disa momente ka treguar për fat të keq vitalitet më të fortë se ai. Nano ka disa momente të tjera të cilat i ka shumë pozitive, por që koha hapa sa hapi do t'i vë në dukje njëkohësisht në provë. Zoti kryeministër, meqense më kujtuat pak anën properëndimore të një politikani. Ka qenë një pyetje që në fakt kam dashur t'ju bëj gjithmonë. Ju jeni deklaruar vazhdimisht gjatë këtij viti që keni kryeministri Shqipërisë që orientimi i qeverisjes tuaj është hapur pro-amerikan, është dukshëm. Si shpjegohet fakti që zyrtarët më të lartë amerikan kanë vizituar Shkupin dhe jo Tiranën? Ndërkohë që Shqipëria ka qenë hapur, ju ka bërë të gjitha ju ka dhënë dispozicion të gjitha mundësitë që ajo ka pasur. Shumë zyrtarë amerikanë janë shprehur që kjo ka qenë një luftë që e keni fituar së bashku. Si shpjegohet atë? Kjo nuk do të thotë që ju dhe Mejdani u detyruat të shkonin në Shkup për të takuar Mejdanin. Për të takuar Clinton. Kjo nuk do të thotë se vëmendja politikës amerikane ka Shqipërisë është e diferencuar. Ka një shqetësim të politikës amerikane për situatën në Maqedoni. Sepse deri do thosha në një moment para konfliktit në Kosovë, Maqedonia konsiderohej ndoshta halka më e dobët e Ballkanit në një periudhë konfliktuale siç ishte ajo që kaloi në Kosovë. E përsëris kjo nuk do të thotë mungesë vëmendje. Kam dy tre pyetje që besoj janë shkurtra edhe të fundit. Në rast se ju do të rikonfirmoheshit kryeministër në këtë proces që thatë ku nuk përjashtoheni as ju të një rikompozimi ose të një gongu që ka rënë, cilët do të jenë ata ministra që do ndryshoni? Për cilat janë ato ministra aktual që nuk ju kanë funksionuar? E ju prisni që t'ja u them këtu në emisionin tuaj. Është një mundësi pa mandatin e partisë. Do të ishte një arsye më tepër që dikush të kritikonte nesër që bën show televiziv pa mandatin e partisë për të thënë llafe majtas apo djathtas. Nëse brenda këtyre pyetjeve të shkurtra i bëjnë, nëse do qelloj që do të gjendeni përballë zotit Nana jo vetëm në mënyrë institucionale, ato do të takonit.
Po, ne jemi një, në disa momente ne jemi njëjta teknologji, njohim mjaft mirë njëri tjetrin për të qenë të komplikuar përballë njëri tjetrit. Pra do takohen. Normalisht. Dhe do jemi brenda së njëjtës parti dhe përballë asaj të kaluarit përbashkët, të cilën unë nuk mund ta rindërtoj në mënyra të ndryshme. Sa herë që konjunktura politike lëviz majtas apo djathtas, unë mendoj që ajo që kemi kaluar së bashku na bën më të detyruar dhe kjo është pjesë e një bisede që un kam bërë me të, përse për të përcaktuar rregulla më të qarta për sa i përket të artmës. Na nuk është një politikan i sofistikuar, por që un kam pasur rastin ta njoh, t'ia respektoj cilësitë e sofistikimit. Sigurisht jam i bindur që ai ka kuptuar mesazhin. Do të thosha shumë të veçantë që Partia Socialiste na dha në këto momente të vështira që ne kaluam. Dëshoj ta them këtë me një gjysmë dhimbje. Blendi, nëse zgjedhjet në Shqipëri do të bëheshin në gusht të këtij viti, Partia Socialiste do të kishte, jam i bindur, shumë më tepër se sa vota, shumë më tepër se sa ne morëm në referendumin për kushtetutën. Pas këtij kongresi, Nëse bën mos një javë. ne kemi ca probleme. Unë jam i bindur që ne duhet të realizojmë sa më shpejt e mundur zgjedhjet për pushtetin lokal. Pas kalimit të kartës për autonominë e Autonomi. pushtetit lokal, njerëzit do të kuptojnë se fati i Shqipërisë ose stabiliteti sidomos nuk varet tek vetëm tek vota e 100 e ca deputetëve që Deputetëve. do ndodhen në tavolinat e parlamentit. Fati do tyre dhe sidomos problemet e përditshme tyre do të lidhen me një pushtet i cili do të ketë një mentalitet dhe një psikologji krejt ndryshme në marrëdhëniet me qytetarin shqiptar. Janë zgjedhjet e pushtetit lokal, ndoshta zgjedhjet më të vështira. A keni kohë të rikuperoni deri në zgjedhjet e pushtetit lokal të problemet që ju thatë brenda Partisë Socialiste? Duhet. Duhet, po a keni mundësi? Koha do të tregoj. Dhe dy pyetjet e fundit, sot keni deklaruar, është transmetuar nga të gjitha mediat, i keni kërkuar dhe njëherë anëtarëve të kabinetit dhe gjithë zyrtarëve të lartë të shtetit që të deklarojnë pasurinë. Ju vetë keni deklaruar? Dhe jeni vërtetë që varfër sa qeni shprehur? Nuk besoj se keni parë dokumentin e deklarimit pasurive të tjene, por Jo, jam i sigur se nuk ka asnjë politikan që të shprehet që kam është përshtypjen lidhen se mjet në njëra ekonomike. politikë varfëria nuk të detyron të ulësh kokën. Dhe pyetja e fundit që është më shumë njerëzore se sa politike, duke besuar që kam qenë këmbullës në këtë intervistë. 3 ditë më parë, kur dolëm nga zyra juaj për të pirë një kafe, pasi kishëm rënë dakord për këtë emision dhe shkuam në Telerobën, ju shprehet që gjatë këtij viti që keni qenë kryeministë keni humbur shumë gjëra. Pyetja ime është më konkret dhe besoj do t'ju gjej disi të papërgatitur. Çfarë keni humbur realisht nga angazhimi si kryeminist? Nuk po them çfarë keni fituar. Çfarë keni fituar, por çfarë keni humbur? Kryeministit nuk i shkon të luajë rolin e viktimës. Ose të paktën janë Asnjëherë. publik. Kryeministri është pushtetari që paguhet më shumë në administratën shqiptare. Ai ka të qartë vetëm një, të bëjë detyrën e tij. Unë vi nga një familje e cila ka qenë e lidhur me administratën e shtetit. I madh ka qenë ushtarak. Do të bësh detyrën, të ulësh kokën, sepse paguash për këtë. Sot për mua është një datë e veçantë. 5 vite më parë unë kam humbur fëmijën e tim. Dhe kur ju më erdhët dhe më thatë që duhet t'i japësh intervistë, mendova se kjo vlente më tepër se sa qëndrimi në heshtje i mbyllur së bashku me njerëzit e mi të shtëpisë. Por mendoj që njerëzit duhet të kuptuar ashtu siç janë. Njerëzit duhen kuptuar ashtu siç janë dhe unë mendova që kjo qeveri në një moment caktuar ofroi një psikologji shumë të qartë para njerëzve. Shtetarët duhet të bëjnë detyrën e tyre. Nesër është e hënë dhe ora 8 duhet të gjej administratën në punë. Pavarësisht se një kryeministër deklaron gongura për të filluar analizën për e Qeverisis. qeverisjes. Ti je të bindur që sekretari i përgjithshëm i qeverisë, shefat e personelit, drejtorët e departamenteve juridike në qeverinë, pra në përministri kanë marrë udhëzime përkatëse. Unë kam folur me zëvendës ministra, të cilët në një farë mënyrë janë disa njerëz të cilët qëndrojnë të pa lëvizshëm nga këto problemet e politikës së përditshme dhe po e ndjek me shumë mendje atë që quhet administratë. Qytetari shqiptar as do të di se si ka marrëdhëniet nano me Maikon apo Me metrën. Maiko sa ka tradhtuar me Berishën. Ai do të di kaqësi si po shtrohet rruga apo po shtrohet rruga përpara shtëpisë ku ai banon, Apo i shtrohet më a po mirë i se. vjen ujë apo jo dhe këtë dimër a do të ketë drita. Këto janë pyetjet të cilat normalisht ne duhet të diskutojmë dhe jo të futim psikologjinë që gjithë njerëzit tani ngelen
statusi, si është kjo pikë, jo po ky nen, jo po demokracia, jo po reformat. E kemi tepruar. E kemi tepruar aq sa nuk shkon. Prandaj un mendova që është jam më mirë, e di që kur të vete në shtëpi Do kesh do drita. kem, jo do kem drita, po do kem edhe një grua që do të më flasi ashpër. Që fola për pikërisht për momentin e veçantë të ditës, por Blendi mendoj që nëse do të kisha diçka për të thënë, është që para 5 vitesh unë kujtova se vdiqa. Sepse kisha humbur shansin tim të parë për të pasur fëmijë. Por kuptova se në qoftë se në krah do të kesh njerëz që të duan, mund të ringrihesh dhe kur mendon se je në fund të varrit. Boll që të kesh në krah njerëz që din të vlerësojnë me dashuri. Prandaj edhe në këto momente, ku në them që gongura, të jenë të bindur, të gjithë, unë ditë rëngrihem, sepse kam parë dhe më keqë. Jam kryeministri i një vëndi që ka fituar një luftë, dhe jam krenar për këtë. Dhe gongura, për të filluar, le të shpresojmë diçka më të mirë. Dhe mbetet ju falenderoj dhe t'ju konfirmoj që e keni rikonfirmuar besimin tim që do jeni i hapur në këtë intervistë. Mbetet vetëm faleminderit. Edhe ju. Dhe natën e mirë të nderuar teleshikues nga studio e TV Klan.